Kryeministri Edi Rama pranon se kapacitetet për t'i bërë ballë situatës së rëndë shkaktuar nga zjarret janë të vogla. Në një postim në Facebook, kreu qeverisë shkruan se nuk ka dyshim se kapacitetet mbeten të ulta për ballë këtij kërcënimi kaq serioz, por ai thekson se edhe në 4 vitet e ardhshme qeveria do të përpiqet seriozisht për rritjen e këtyre kapaciteteve. Megjithatë, thekson Rama, faktet flasin vetë, qoftë për punën kolosale që është bërë në kushte të jetë sfiduese, qoftë për kujet e krisma digjitale të atyre që duhet t'i japin llogari e jo të kërkojnë llogari. Sipasi, nga 280 vatrat e zjarrit në të cilat ka qenë nevojshme ndërhyrje strukturave shtetërore, sot janë aktive vetëm 8 prej tyre. Ndërkohë që ky numër pritet të ulet në orët në vijim, shkruan kryeministri, fal gatishmërisë maksimale, koordinimit të plotë dhe bashkëpunimit të lartë mes institucioneve vendore e qendrore.